Sara Saliho. Jam lind e jam rrit në qytetin e Ferizajt. Një qytet që s'është veç vendlindja jem, por është baza ku formova si njeri, si qytetare aktive, si vajzë që se ndali kur vrapin për me ba diçka ma shumë për të mirën e përbashkët. Nga gjimnaziste në kuvendin e Arbrit në Ferizaj, vazhdova studimet bachelor për shkenca politike, shto kësoj që duke qenë pjesë aktive e komunitetit dhe duke mësu që çdo ditë se si shkonin gjanat, me çka sfidoshin të rit, mungesën e përfaqësimit vendimarrje, natyrshëm Ardnora përkeste në një organizatë politike. Ferizaj për mu ka qenë gjithmonë ma shumë se një vend. Ka qenë foleja ku u rrita me ëndrat mëdha, u rrita me vullnet për me u përfshi në çdo cep të komunitetit. Qyteti e njeh mirë Ardnorën, si vajzë që gjithmonë ka qenë pjesë e çdo aktiviteti rinov, si dikë që s'ka prit kurrë me u thirr, po gjithmonë e ka marrë vetë iniciativën. Qysh prej shkollës mesme deri më sot, jam angazhu me zemër në fushatave disimi, në trajnime, aktivitete, vullnetare, në organizime që kam pas për qëllim me i dhënë zo trimve, me i fuqizu ata dhe me sjell ndryshime pozitive në lagje, në shkollë, po edhe në qytet. Gjatë periudhës së studimeve, unë vendosa të bësha pjesë e Rinisë Demokratike të Kosovës. Fillimisht isha antare e kryesisë qendrore të RDK-s për 4 vite, ndërsa në vitin 2021, në zgjedhjet lokale në Ferizaj, pa kohë gjinore e fitova mandatin e asamblejistës së kuvendit komunal. Këto nisi me marrë formë edhe qëllimi im i kyçes në politikë. Sepse përveç që kisha mundësin me votu për projekte të rëndësishme për qytetin, unë e kisha mundësin me ngrit zonin edhe për rinin, po edhe për gratë. Në vitin 2023, rrugtimi tim ju shtu edhe një energji e re, ku RDK në vendosin kryet saj, duke më zgjedhur kryetare të Rinisë Demokratike të Kosovës. Unë jam shumë krenare që udhëheqi këtë organizatë rinore politike, sepse kemi të antarësuar mbi 10.000 të rinj me struktura udhëheqëse që janë për të marrë shembull, me mbi 50% vajza në Këshillin Drejtues, 50-50 në Kryesinë Qendrore, mbi 40% vajza në Kolegjumin e Kryetarëve të Degëve, dhe krejt kjo me një procedurë shumë të natyrshme dhe një procedurë të pa imponuar, po edhe një proces i cili ishte organizuar krejt në mënyrë digjitale. Vitin 2024 e mbylla me diplomime për master në politika publike dhe menaxhime, ndërsa vitin 2025 e nisa shumë mirë, me një sfidë krejtësisht re, e cila për mua ishte një dëshirë e kamshme, nëse më thonë, hyra në garë për të bërë deputete e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Mbështetja e mbi 16.000 qytetarëve të Kosovës, cilë të më kanë bërë deputete, për mu është nderi edhe fitoria më e madhe që e kom pas në herë në jetë. Në moshën 18 vjeçare, jam certifiku prej organizatës gjermane GIZ si trajnere për shkatësit buta, që prej asoj kohe deri sot, kam trajnuar qindra të rinj Ferizajas dhe jo vetëm. Krejt kë angazhem s'ka qenë rastësi, e kom pas një qëllim qartë se ku po du me arrit, kom dasht me patjetër me qenë zoni i trive, por edhe i grave në politikë. Me hap derën për ata që vijnë pas meje dhe me dëshmu që ndryshimi fillon pikërisht prej angazhimit qytetar.
Në shumë raste, prej grave pritet me qenë prezent, por jo domosdoshmërisht me pas ndikim. Ky është problemi kryesor, mendoj unë, sepse politika nuk ka nevojë vetëm për prezencë, po për përfshirje reale edhe një përfaqësim të vërtetë. Ne duhet të punojmë përtej kuotave gjinore, duhet të krijojmë një sistem të qëndrueshëm dhe afatgjatë që gratë dhe rinjia të përfshihen. Dhe nuk duhet të jetë vetëm një kuotë gjinore ajo që i përfshin gratë në politikë, sidomos në politikë, por edhe në fushat e tjera pa përjashtim. Për mu, një ndër vlerat që kur s'do të me u lëkundë në politikë është besnikëria, me qenë besnike ndaj vetës, me qëndru gjithmonë e vërtet, me bindjet e tua, me parimet që i ke pas qysh në fillim. Pastaj me pas besnikëri ndaj votuesve, njerëzve që të kanë besu, që të kanë votu, jo për me hesht, po për me i përfatsu ata. Edhe natyrisht, besnikëri ndaj qytetit tënd, ndaj komunitetit që të ka rritet ka pru deri këto. Pozita e grave në politikë, duke e përfshirë edhe Kosovën me Ballkan, mendoj që vazhdon me qenë sfiduse. Edhe pse kemi bë hapa përpara, e vërteta është që gratë ende përballen me pengesa të mëdha, qoftë nga stereotipet, paragjykimet, apo edhe fatkeqësisht nga mentaliteti patriarkal. Në shumë raste, prej grave pritet me qenë prezent, por jo domosdoshmërisht me pas ndikim. Ky është problemi kryesor, mendoj unë, sepse politika nuk ka nevojë vetëm për prezencë, po për përfshirje reale edhe një përfaqësim të vërtetë. Sidomos kur je grua e re, vajzë e re, ndihesh sikur duhet me dëshmu edhe ma shumë, me u përballu dy fish ma shumë me krejt dyshimet që i ki përballë. Unë vetë e kam përjetu shumë herë, si vajzë e re që guxova me hyrë në politikë, shumë kush ta shikon angazhimin me skepticizëm, por nuk e kam leju asnjëherë që ai skepticizëm me mdalë. Përkundrazi, më ka dhënë edhe ma shumë vullnet me ecë përpara, sepse e kam ditë që nuk jam duke ecë veç për veten, po edhe për shumë vajza e gra të tjera, cilat e kanë aftësinë, e kanë idenë, po ende se kanë marrë guximin me hedh hapin e parë. Unë besoj fuqishëm në politikat afirmative, të cilat i fuqizojnë gratë, përfshi këto edhe kuotat gjinore. Por kuotat gjinore janë një mjet i nevojshëm për me balancu terrenin e pabarabartë ku garojnë edhe gratë edhe burrat. Po për mu, kuota s'duhet me qenë qëllim, por mjet. Na do të me ndërtu një kulturë që e sheh përfacimin e grave si vlerë, jo si favor. Por besoj se gratë kanë arritur së fundmi, viteve të fundit, gratë kanë arritur që të i kalojnë këto sfida dhe ta thyejnë murin dhe të arrijnë që përmes përkushtimit të tyre, guximit që kanë treguar, por edhe vizionit të tyre për udhëheqje kanë arritur që edhe të marrin pozita vendimarrëse, por edhe të ngriten në shoqëri, ndoshta prej angazhimit të tyre të cilin e kanë bërë ndër vite. Por besoj që ne si shtet, por edhe unë si deputete, duhet të punojmë në këtë drejtim që të arrijmë të fuqizojmë sa më shumë gratë në vendimarrje. Na duhet
edukim gjinor, që fillon prej bankave të shkollës, trajnime për leadership që i inkurajojnë vajzat me marrë përgjegjësi, institucione që garantojnë barazi dhe që nuk e kthejnë shpinën kur ndodh diskriminimi, dhe na duhen modele pozitive të grave në politikë. Unë mendoj se kështu, sepse kur gratë janë të përfaqësuara denjësisht, vendimarrja është ma gjithëpërfshirëse, ma e drejtë, po edhe ma afër realitetit qytetarëve. Të gjithë të rinjve, e në veçanti grave, ju them që nuk duhet të dorëzohen asnjëherë, përballë çfarë do sfide që ju vjen përpara. E di që ne paragjykohemi dhe shpesh herë ndoshta nuk trajtohemi barabartë, por kjo duhet jetë një pikë kthejse, duhet jetë një pikë e cila na fuqizon edhe më shumë dhe na bën që ne të shkojmë përpara. E tash, kur e mendoj Kosovën në 10 vitet e ardhshme, unë e shoh si një vend ku të rinjt nuk e shohin emigrimin si zgjidhjen e vetme, por si një mundësi nëse ata duan, por asnjëherë si domosdoshmëri. E shoh si një vend ku ka hapësirë për zhvillim, për punësim të ndershëm, edhe jetë me dinjitet, ku gratë, të rinjt dhe çdo qytetar pa dallim kanë zo edhe vend në vendimarrje, ku drejtësia nuk është asnjëherë luks, por është standard, ku ekonomia rritet në mënyrë të qëndrueshme, e bashkë me ekonominë edhe besimi i qytetarëve në shtetin e vet. Unë e shoh Kosovën si pjesë të familjes evropiane, jo veç për me qenë anëtare formale, por si një shtet i denj, demokratik, i barabartë dhe i bashkërenduar me vlerat cilat neve na përfaqësojnë. Kosova e së ardhmës, për mua, është vendi që se harron të kaluarën, por nuk mbetet peng i saj. Përkundrazi, e shndron në forcë për me ndërtu një të ardhme më të mirë për krejt neve. Për fond, një mesazh që e kisha dhënë prej zemrës, veçanërisht për gratë dhe vajzat në gjithë Ballkanin, është që mos me prit që dikush me ju dhënë hapësirë, po me kriju vetë hapësirën, mos me prit me ju ftun tryeza për vendimarrje, shkoni vetë, oluni, flisni, mos e olni zonin për me ju përshtat tjerëve. Ngriteni zonin, sepse zoni i juaj ka peshë, ka rëndësi. Rruga nuk është gjithmonë e lehtë. Shpesh është e vështirë, me sfida, por në secilin prej këtyre sfidave, fshihet edhe forca me ecë përpara. Unë jam rrit me bindjen që ndryshimi nuk vjen vetë, ai ndodh kur guxon, kur angazhohesh edhe kur nuk heq dorë.